O Kushtrim, ti derisa merresh me ne të dy, pse s'po e puth Sasën? Po më dukni shumë interesant. Apo s'ju funksionojnë skemat e juja false? Unë mendoj që kurgjë ma reale s'ka qenë në Big Brother se ju dy. Pëlqimi juve dyve, kurgjë ma reale s'ka pas në Big Brother. Aty ka diçka. Pëlqim njerëzor po? Po. Njerëzor? Po. I Albës ndaj Ludo, se Ludo 0% ka interes ndaj Albës. Ludo është... Mendimi juaj. Ludo është playboy. Ju derisa merreni me ne, merruni me puthjen tuaj. Ti sa merresh me ne. Nuk jeni aktor profesionist që mos e keni problem të putheni fizikisht. Nuk e kemi problem të puthemi, sepse s'jemi aktor profesionist, e kupton ti, po presim puthjen tënde. Ja, sa po e pranuat skemën tuaj. Po presim puthjen tënde, që nuk do ta jap Ludo ty, sepse nuk je në preferencat e Ludos ti. As ai s'është në preferencat e mia, jo, po që është preferencat e tuja është duket qartë. Pse ku e din ti si janë preferencat e mia? Je tu dek për to, se si e Ludo kallzove. Ku e din ti si janë preferencat e mia? Ku e din ti si janë preferencat e mia? Ludo, Na pe shohëm live. Po si duket? Ça janë preferencat e mia, si Alba te një mashkull, thuajeni, në rast se keni kuptu. A je last baby Ol, pse të kesh ftyra sa herë folet për Ludolin? Familje, të lutem. O, Ludo, po që ta shvje këtu se shkoj Ludo, ka Ludo mos e i mungon. A kafe? Tani, unë si Alba, ça mendoni se pëlqej te një mashkull? Ludoli? Është normal. Ça përfaqëson për ju Ludoli? Inteligjencën. Karagjoz, tjetër? Vetëm... Motivin tënd për të qëndruar këtu. A, motivin tim për të qëndruar këtu. Po si më motivon ai mua sipas jush? Veç me prezencë. Me dashni fake. Me truri. Me truri. Jo. Ti je sapioseksuale. Po, a? Unë jam sapioseksuale. E di qa është. You are attracted by truri, not by only look. Ah, okay, yes. This is means sapioseksual. Apo vjesonte. Kësaj jave del demaskimi i Kushtrimit dhe Sasës. Ndoshta mund të vonoj pak deri javës tjetër, se kena edhe ca plane tjera demaskimesh, na falni në rast se nuk jua plotësojmë dot afatin kohor, por do shohim. Moj Alba, na me që na të pujtëm praj me dalë puthja jonë. Po, patjetër. Kështu që të lutem. Vajz! Me kënë e ki? Ruje djalin! Unë s'du, ja. Se djali fërci, fërci, fërci! Kush? Djali, o djalë! Ka drejt me qysh Ah, domethënë ti e pranon me tradhtu edhe live, ë? Ku më tradhtoj? Ku më tradhtoj? Çka quhet tradhti? Çka quhet tradhti? Çka pati që tradhtoj? Se di... Po kush bjen në grackën e ti Se di... Sasa! Djali është shumë i zgjut. Sasa! Të lutem, skemat. Në rast se ekziston diçka reale, për zotin jam shumë e lumtur. Por, një femër që e shef mashkullin e vet të afrohet me të tjerat, normalisht bëhet shumë xheloze. Ty Sasa s'të kemi parë xheloze. Ti po thua që ju se, ne se dim lojën e Kushtrimit edhe çfarë gracke po na veni ne. Alba, qa ki me vesh sonte për me tranu kejt Ludolin? Jo, kjo s'është Alba, është Notja, Note. A e ki menu? Prit, prit, Sasa sa po tha që ne kemi rënë në grackën tuaj. Rrjet. Po, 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 kejt. Mos! Ludo, që ashtu të pëlqena? Animal Kejt sadomaso. Jo, Ludoja vetëm atë s'do e pëlqente. Alba më Gjithë sa do, Kama Sutra. E, Kama Sutra. Tani, e, e di çfarë thanë ata të dy? Ne po bijem në grackën e Sasës dhe Kushtrimit. Domethënë, skemat e juja që ngacmoni me të tjeri pas keni fals. Njëjtë si pëlqimi Ludës për ty. Okej, atëherë, ose afrimiteti juaj është fals, ose reagimet e juja janë false në bazë të situatave të xhelozisë. Si do me qënë, prap ju bën njerëz fals, Po edhe sa po ja pranuat vetvetes. Ti po thu që na Ju s'jena po xheloz ndaj mashtroni njëri një tjetrit. publik të tërë, duke krijuar situata xhelozie, të cilat nuk ndjehen. Ludo, a peshe që i ke bo qikës, o Ludo. Pushova. Sa më burë si ka bo. Na kena simpati. Kjo ishte për juve. Kjo ishte për juve. Së në dush. Që kjo pak Deri në vlëmuloja trupin, hej, të bëja zap mendimet e mia. Lidhesha fort për zemrën e lutur. Simpatia, simpatia. A su puthëm, a su prekëm, nuk e dinim qysh me dashtë, shkonim shkollë, rrinim bashkë, në një ditë të ulem bashkë, në se si prekim gjynin në të gjumit deri në zemër të rrisni se kur takoja. Në në të qëtë më ndoja. Se dija që do vinte edhe kjo ditë, do kisha përshëndetje speciale në ambiente speciale që unë të knaqem dhe të kërcej. Knaqu Alba, shpirt. Po e shijoj në As na se kena menu kur që kena me të po qështu, amo definitivisht efekti Ludoli është... është efekti Alba, që e marrë vendimet e Jo, një Alba, mia. një muj ditë se kena pa Alben kështu na. Pa thash unë që akoma s'më njihni tamam. Po na s'kena pa kështu as kur folshe për atë stishin dhe me kështë e ke pas. Ishin muhabet të tjera, Kur ishin jam pranë rrjeta. ti, unë jam kështu. Më bën zemrat, rrahurat e tia dhe të mia bashkohen, bum bum, Amo, bum bum. para Ludos po del ma simpatike kështu ma. Jo, unë para gjithve po dal simpatik. Jo, unë një Ludo- rapar dal për veten time, për Ludo ta familjen kanë që më nxjerrë anën tonë ndjekin. të mirë. Pozitiven. Albën pozitive kanë nxjerrë Ludo të ti. Unë e të kum thonë, Po de. unë e të kum thonë, mos pa që Ti bo veç unë sen, nga që të në se, Big edhe Brother, kjo s'foli Po sha do. zotin që dësha nane E ke se kry, me është Albën. edhe për tjetër nuk ka. ha? U kry, po, krejt. Indirekt. Ma blok penalça edhe këtë senat e të ndryshe. Të më thënë Ludo, veç ti mund e shrinale Jo, këta Albën. veç nalt dini pi televizorit jashtë, se Jo, s'e as kish nalt. dini s'ka mujtë Jo, s'ka finale. mujtë, unë e kam. Jo, jo, hiç bre. Sistem Matrix! Po vërtet sistemi është Sistemi Matrix. korruptum. Se e dyshoni ju? Sistemi korrupsionuar. Po më Një fik. një orë të folë. A kështë mujtë i pas femen? Ja, zot më se ba. Ja, ja, zor, thash, zor, ja, thash, është e dirë kjo, në pi fillimit na kena folë. Po. Mu më pëlqen si person, më pëlqen do sene si po. Mi. Më pëlqen shumë inteligjenca, ama jo. Çfarë? Çka të pëlqen të Ludo, kallzena. Po, Fizik edhe... Unë komplet. Ai plotëson shumë gjëra që një mashkull real duhet plotësoj. Për shembull, Oh shit. Gjithë psikologjinë, vendosmërinë. How bad you want it. Si? Jo how bad I want it. dying for S'ka lidhje fare. Fuqia ati, Jo, jo, kjo api shumë qëndrueshmëria Para, ti me ati, thënë tallë. mënyra e të menduarit Imagjinar. strategjisë jo vetëm në terren, po edhe në jetë. Wow. okej. Përveç edhe shumë gjërave të tjera që s'dua t'i përmend tani, Na të një muzikë. e tregon. Katastrofë. Fal pak, pse duhet të më pyesni mua, kurse ju vetë e shihni, kur ai flet, flet E, saktë. a, e she, a e she të ardhmen me Ludon? Jo, s'kam hyrë në ata Hey, detaje. you think, you had time to think. Ja, ja, it's po. S'kam hyrë në ata You needed detaje, time to think. sepse nuk po më hyrë në ata detaje. Jo, jo, jo. Është fix po është. Si? Apo na i gjosh nuk pëlqen Po, të s'më Ludo. pëlqen diçka. Përveç faktit që ka të dashur jashtë. Frizura aty, s'më pëlqen. But this is something that you can fix. We know it very well. Se bash, You like bash it so frizure bad. nice e ka. Just say it, girl, say it. Se frizura? Ludoli! Dukesh pak si adoleshent i vonuar me frizurën që ke. Pla, anima ku, aty ku e kam kompleksin, unë... Ko. Vërtet pas ke frizurën pikën më Po shumë. se dia. Lok ti kam zish. Ore, me vërtet se ka frizurën mirë, unë ja them me sinqeritet. Pa frizurë me po. E, gjithë s'ka fillon E shohim pastaj kur t'jemi të dy atje te tualeti. Ludo, Ludo, a e E, kishe, toaleta. Jepi! a e kishe ndryshu stilin e flokëve për Albën? Alba, no, you can grab his hair. Ato pak zor se kjo, kjo për stilat flokëve dy lidhe si ka. Për shembull, Në rast se ti mendon, më fal pak zotri Ludo. që pse i pëlqen Albës? Në rast se ti mendon që unë s'kam dy lidhje, pse ti ndryshon veshjet kur të sugjeroj diçka tjetër? Sa keq e don Alba nga Ludo? Na po do këna mirë. E, për ti shakame kemi thjesht pëlqim njerëzor, ama frizurën që se ke mirë, se ke fare mirë, si adoleshent i vonuar. Ufa! Na frizere, pres. Na frizere. Që aty lind kurioziteti, pse nuk e ka frizurën mirë në indirekcion, tregon diç tjetër, shpirti. Çfarë tregon? Ta lukthi me heliobakterie. Jo, se më duhet luksi, se dashuria nis nga luksi. Jo, e di se unë ti ke pruse. O, dashuria nis ka luksi, apo me. Po normal, kromozonet, shkërdhyrjet, hormon, kromozome, hormone, aty, kështu bon. E kam nga natyra me të flas të drejtën. Di ti. Ç'të bej? Diti se kuptova për çfarë e kishe fjalën. Prit pak, hormon ato molekulat protonet mrena. Hape i qikë, ho. Diti. A i kona i dashurum? A i kona e problema i dashurum? E, në një kohë të lashtë. Ende është. E... Urdhëro. Që e dha përgjigjen. Mirë, ju si jeni? Kë që jom i dashurum, se i kom kallzu. Çka? Ludo, të fala të bë labi. O, labi, a je gjallë? Noti? Hajde, se s'ka me flet, hajde. O, labi.